49 emigrant kanë humbur jetën në një anije e cila ishte nisur drejt brigjeve të Italisë nga Libia me 416 persona në bord. Sipas të dhënave, klandestinët kanë vdekur pasi ndodheshin në stivën e anijes, në të cilën mungonte ajri. Autoritetet mendojnë se ata ishin vendosur aty pasi kishin paguar më pak për udhëtimin se pjesa tjetër. Ania me trupat e pajet kanë bërritur këtë mëngjes në Catania, ndërsa prokuroria ka nisur me një hetimet për identifikimin e skafizve që janë dhe përgjegjësit kryesor të kësaj tragjedie. Ania që transportonte emigrantët është lokalizuar mëngjesin e dieshëm nga një helikopter ushtarak rreth 20 milje larg Libisë. Pasi kanë nisur operacionin e shpëtimit gjatë kontrollit në anije efektive të erojës bregdetare, kanë zbuluar në stiv trupat e pajet. Vetëm gjatë këtij viti në urat e detit me zë kanë humbur jetën më shumë se 2000 persona.